Zoti Koçi, si e pat ju vendosjen e traut në parkun kombëtar Divjakës? Është një vendim i duhur? Tani, unë di që kjo s'kishte lidhje me banorët, po ishte përgjithsisht për vizitorët që vinë nga jashtë zonës. Siç ndodh në... Si duhet bërë selektimi, domethënë se mua më duket pak e vështirë kjo pjesë. Kjo çështje teknike që besoj njerëzit e specializuar do të dinë të japin zgjidhje. Është si rasti i traut në jeni vend as apo turistë. Në rrugën e Kombit që banorët e Kuksit kanë tjetër tarifë, kështu që besoj ka një zgjidhje. Pra banorët e Divjakës do të kenë një tarifë por më të ulët apo s'do kenë fare. Jo, flas që se ju thatë si do bëhet dallimi për të shquar banorin nga jo banorët. Besoj se është e zgjidhshme nëpërmjet ID-s, po gjithsesi është çështje teknike që. Parimisht jeni dakord me vendosjen e traut? Shiko, po ta marrshu për populizëm, edhe unë s'do isha dakord, se them le të jetë çdo gjë e lirë, të hynë dalë kush doj. Gjithsesi, këto janë zona të cilat kanë, po them, një kujdes të veçantë dhe që kanë dhe shpenzimet e veta. Dhe vendosja tarifës do të rriste mirëmbajtjen, po thoni. Për shumë dhe për kur shkon në Dajt, paguan diçka, apo jo? Po. Qofse ju keni qenë. Po. Besoj është e njëjta gjë. Dhe sigurisht kur kjo ndodh për të parë ka dhe një lloj përplasje. Po të paktën me sa di unë, nuk kam kërkuar informacion konkret, me thonë drejtën, po di që nga kjo tarifë përjashtohen banorët e zonës. Me kjo është një çështje që unë